Dhe natyrisht, sidomos me migracion që ka ikë një numër tepër i madh qytetarë për këtë vend, por personalisht mendoj që kum bëu mirë, që nuk jam kon pjesë. Pse zotë Radinaj? Mendoj se keni qenë handicap për akon të ditë numrin e madh, ndoshta pak a shumë edhe arrogancë që krijon zakonisht edhe në kalumen koalicionet se numrat e mbaj fillojnë pak në arrogancë. Mas pak të ndihmon prezenca në kuvend për komunikim me popull. Së mungon hisë, stash për e bëjmë një test këtu mrena televizionit klan, sa njerës këtu i njojnë deputet. Nëse i njojnë 10%, unë e upi bostin. E ata deputet e marrin rrogën, 4 vjetë, popullis i një eqë, asë edhin kush janë, ju shkoni mesaj, që dorën, ullë dorën, voto për, voto kondër, apës të në, qullë, shu salën, dhe me dhënë, fatë këtësi është, pëse është kjo. Unë i takoj një brezit deputetve, ku ka posë profesorë, akademike, figurat, loja, edhe që i kanë arrit për shavën që u konë knasi edhe mi ndëgju, përmbarësisht që kemi pas pozita kundështuse, të Isa Brehamidit, të Qërem Kryzev, të Aredim Kuqit, të Arsim Bajramit, të Ardian Gjinit, të shumë e emnat tjerë, që i në konë edhe përvoj edhe shkollë për mu. Sa, dhe me thonë një parlament që ma shumë kërkosën e përplasën se sa i jepin ofert opinionit ose poplit. Në parlamenti është me kryu ligje, ekzekutivi është me izbatu ato ligje. Nuk është shumë vend që duhet vetëm përplasje, ofendime, fyrje, sharje, ku dhe jonë në shkëshra pas qef me pa kuvenën e Kosovës me një atmosferë qaqarmisore sa i shohën deputet sot në parlament. Kur e më konë, unë e shumicën e kohë si deputet, mandatet që i këmë pas, që më konë opozit. Edhe zakonisht, kur e në opozit, shkelqenë si deputet, që shumë alet, vish kritikon, s'ki përgjësi, s'ki kërkesa, unë është gjithë monë, do me thonë, gjonë arsye për me kritiku institucionet, se bo në këta ke premtu, se bo në këta ke premtu, do me thonë, delë që deputet e mirë. Kur e në qeverisë, natërërështë se përgjësia është ma e madhe, se të një duhet me imbrojt edhe pozicionet e qeverisë, duhet me imbrojt edhe ligjet që janë sponsor të qeverisë, dhe njëtën ko edhe me duru dajakun, që shunë tash për jepi vëvës, sepse unë tash ka erda rrugës, se pas skandalin e sekretit shtetëror kuzhinë e sushtarake, dhe me dhënë që është një skandal dhe thiri publike prokurorisë u dashë me shku djeme i prit e dera. Jo nesër, dhe me dhënë është vonë se e lojnë dhe i nesër. A ki komend, të e ditë që i një një pejë shtetë fërmuzë Kosovës edhe shtrisë Kosovës edhe Radinaj. Cële është komend ju, si dikur që i ka si temelet e para kësa i ushtrije? Ajo torpë. A him pasulli edhe gulashin sekret shtetëmore? Se po flasën për ushqim. Po, qysh na dhe që tash falem na mu bo pjesë natës, e ku ki shansa të me besu që ki mu bo pjesë natës kur te këshyrë me abozu edhe në kuzhinën e ushtarë? Së është edhe ushqimi sekret shtetëmore, se mune... Une nuk e di... Armiku më smidit me shkapi manë, që tarë proteina shpëja pushtarës. Nuk e di, dhe me thënë, une e di që i ka ndash një ek Benidonin, mi adhoni operatori tjetër, dhe para lajmërimit që do t'ja u gjujmë end në fush, dhe në munges të ministrit është përdor një nënë që lejon zavendës ministrin dhe sekretarin me marrë një tender një burimor në një vlerë mbi 10 milion euro që me u bleu rizi, pasulli e gulashi për ushtarë nga një operator tjetër. Me çdo respekt për se cilin, se personalës s'kom se me thonë drejten e si një kurnionin, po është skandal. Edhe qëfar motivi kimi i dhonë te një djali të ri ose një vajzë të re me shku me shërbyn qatë uniformë. Ne i kemi 400 e dishka djeme vajzë që nga kanë shru ushtrinë vetëm si vjetë. Në kohën kërë më kohën kryetari Komisionit Sigurisë për një konkurs 360 dhena kanë apliku 4700 qytetarë. Sot për çdo ditë ki thirje për me shku me regrutu në ushtëri nuk përmbushet numri që e kanë kërkesë. Arsyet janë shumë tjeshta, rrogat janë tolta, kushtet elementare janë dobta, kur fillon tash abuzimi ose hajnia edhe në gullashën pasull të ushtarit, atër çfarë motivi e ka jepa ti ushtarit. Dhe në ki ushtarit pagu ma sulti në rajon, gjenje në ki mizere, moselemet që kajzë, me thonë qizmet, shkoni sheni, sot isha në kazerm, si do garden personalisht e pash, uniformat i kanë tjerën, dhe me thonë janë pëthujsin shkatrem, nuk është, dhe me thonë, të administru Ministria e Mbrojtës që shduhet. Aty është të ndonë një kremit mërshëm. Edhe aty është një nëntokë e qeverisë që është ka abozonë më ushtrinë. Na nëse jemi krenu me diska, jemi krenu me qatë ushtri. Që kur kush si ka shti durët. Me thonë, kur kush... Po përnisin kalume në ushtrujt, pak të në mizit të, që kësë përdurimit, që a ljudohet... As ka pos, as keni, as nuk duhet me pos.
dhe i shakon shumë i pamshirshëm në rast se ne jesh minister i jam, ose i cilës do qeveri, ka bo kësi veprimi e kësha përdor dënimin maksimal kapital për atë njerë që e ka bo të sharë. Sepse kemi konsideru shtrinë qajtë, ne sot për shavë nuk kemi argumente bëndu në që ne kemi 1.030 oficer të lartë NATO-s në institucion ministri.